edhe me shku me dëshmu, me tregu të vërtetën për, për gjithë çka që këtë dim, çka në kanë bërë Serbia. Julab, e keni treguar që personi cili e ka maltretuar babajin tashmë... Më falni pak, më falni, dhe më thënë, buri nuk qanë, po... Burat edhe qajnë, në fakt burat e vërtet edhe qajnë, sepse... Pak më bëri gitaristi me qajt e kështu se... Burat kanë emocione njësoj si kurse gratë dhe është shumë e pranushme, nuk e kuptoj la pse nuk qajnë burat. Pse duhet të mos qajnë burat, dërisa edhe burat kanë ndjenja, kanë emocione. Po da nuk e di, për shazot, tash e upa pak vetën, e upa edhe kontrolën, më falni. Unë pas 25 jet e kam kërkuar personë me cili ka maltretuar babajnë tim, e cili ka marrë parasyvet tona babajnë tim, edhe e kam gjetur tanive të Morganit mirën me atë punë. Por, jeni intervistuar prej organeve kompetente? Po flasë vetëm për babajnë tim, sepse nuk kam të drejt me folë për këtë gjë. Do të thotë është diçka që nuk mund ta flisni nëpër media aktualisht. Në rregull, shumë e kuptueshme atëherë. Shumë e kuptueshme. Mbëri përshtypje që më herët e tha që për ata që nuk kanë pasur mundësi ta varrosin prindrin e tyre, pse tha një diçka të tillë? Sepse mbas i lulirua babai im në Gaburgi, ka ardhur në Zvicër. Dhe ai për shkak të përjetimeve të burgut nuk ka mujt me mbijetu. Dhe ka vdekur në moshën 42 vjetë. Për këtë kemi informacion, për qëfar ndodhi pas taj? Pse ju nuk patët mundësi ta... Po, sepse ne nuk kemi pas dokumenta për më këthy për më vëros. Kush e varosi babin? Babaj vetë. Gjyshi me durët e ti. Sa ka qene vështirë, për këtë histori nuk është se e pas kam ditur. Sa ka qene vështirë, me e për cilë babin për Kosovë, atje dhe ku do të prehej për gjithmonë dhe ju me e qëndru, a në mërgim? Shumë e vështirë, posa që është për mamën tim, se le ka qenë moshën 37 vjeqare, 36. Po pastaj, parë së kohë e irdhe dhe vizitove të këvare? 2005. Qysh ishte hera parë, kur shkove dhe vizitove? Më falni, por unë ende nuk jam, nuk e pranoj që a e ka vdek. Po ju e tha që jeni lidhur me Zotin, ju besoni mbi që tha. Po... Se nuk mund të pranoni një diçka të tjilë, ndërsta për faktin që nuk e pa duke u varrosur? Po... Tanë unë e kam rritur rëvlavën tim, motërën time. Tanë Zotin më ka dhonë një djalë, ajo është lindur me emrin, bashkë me emrin e... Babaj tim, tani gjyshi tim, Ali, jam shumë i knaqur me fëmijët. Për sa i ngjan gjyshi djali? Djali vogël i ngjan shumë. Djali i madh, jo shumë. Ky që ka emrin Ibrahim. Ishte shumë vështirë, domethënë, për jetimi, sepse ne u humbëm total. U humbëm, e falenderoj shumë bashortën time, Laureta Regja, e cila prej 13 vjeç jam me atë. Edhe ajo për në me është një zonjë, një bazament i shpijes tonë, e cila u përkujdes për gjithë neve. Edhe nuk kam shkrim, as nuk kam laps, sa jemi falendërues ndaj saj, që e kam një shok të jetës. Në më thënë, ajo, se babi im, me njerë është lidhë shumë me bashkëshorten time, edhe ka të reguar ku i ka lënë pare, ku i ka gjitha, ku i ka borgë, ne s'kemi ditë që gjo, na imi umbur total, se s'kemi besu që vdesë, më tonë, qatë shpetë. Po, një gjo që nuk e arroj do të, më tonë, kur e ka marrë terapijën e parë, edhe une isha në një travaj, duke shkuar në shpi, më tha, Labinot, qa po bonë, të shqem të arë të shpia. Tha, di qa ka tre, tha, shumë, më kanë tonë mjeket, po përparon shumë mirë terapia, dhe më thonë, jam shumë më mirë. Po në basë dy-dyte, rruzët e kuqe dhe barda nuk e kanë mujtë me përbaluat terapin, edhe ja kanë ndru. Momente që ja kanë ndru, dhe më thonë, nuk kanë mujtë me përjetu. Por ditën e parë që ka rritur në Zvicër, mjekët i kanë thonë, dhe më thonë, këto e kje prej brutalit, brutalit, Predhunës që e ka përjetu. Predhunës që e ka përjetu. Ne e dim kush e ka... Unë kam dalë haptës. Po, Lab, kure pe, kure gjete,
personin i cili ka shpredhu ndaj babait, u kthye, u rikthye dhimbja dhe njëherë? Jo, një tre muaj përpara, para se me gjetë këtë personin, unë nuk mu isha me flejt natën. Dhe më thënë, në stop, në balkonin, se tash kam dalë shpinë e re, në Rahovec, edhe është kati fundit, cili kam bu një studio në time vetë, edhe në stop, dikush në balkon, thot amanetin se ki kryende. Edhe si mu afroke si babi im, fytyra e babait. Edhe non-stop, edhe qa ku mbo, edhe kam kërkuar 25 vite, po një 3 muaj rreshke e kam kërkuar, e kam kërkuar. Unë nuk jam kundër asnjë personit, unë jam vetëm du me kërku drejtsinë time, pse më ka maltretuar dhe pse më ka marrë babin tim. Aq, du drejtsi, ku gjë tjetër. Më përshtypje fakti që thoni në balkonin e shtëpis kam dëgjuar teksa flite, ndoshta ka qenë edhe fiksimi që e ke pas... Pra ne kam studiu psikologi, për shak ankthi që kam pas për babajt e për luftës. Sa të kanë ndihmu? Shumë. Zherin, Freudin, leximet, librat e ti, ekstreme falenderoj gjithë profesorët të ABS që janë, në drejtimin e psikologjisë, Armen Mustafën, Naim Telakun, Mimozën, Sevimin, gjithë profesorët, të cilët her pasere ja kam të regu historinë time dhe janë të në tu, Mimoza Shaini dhe Mimoza gjithë kanë të nëtu me studiu në mënyrë më të mirë, falendoj nga zemra dhe kam hek